mëngjes kur të zgjohemi dhe në mbrëmje. E por mi pastroj. Edhe tregoj shumë se onda i ka dy brusha edhe çdo herë i pastron dhëmbët me rregull. Sa poshtë lart. Drama anda. Si kjo? Niko, Niko, Niko. Ora. Po të dila po të dila. Mirë, Niko, si jeton? Po të dila dalë.